Raporti i Bankës Botërore tregon që Shqipëria rrezikohet nga PPP-t, fatkeqësi natyrore dhe keq menaxhimi i ndërmarrjeve shtetërore. Sipas raportit të Bankës Botërore, del qartë që fatkeqësia më e madhe e shqiptarëve është qeveria e drejtuar nga Rilindja. Korrupsioni në rritje, çmimet e larta, keq menaxhimi i institucioneve shtetërore, mos respektimi i ligjit të prokurimeve publike rëndojnë drejt për dhe të miqëtarët dhe ekonomin e tyre. Keq menagjimi, si ujësielës kanalizimeve, korporata elektronikitike shqiptare, operatori sistemit të shpërndare së energjis, janë sot shëmbulli i abuzimit dhe i keq menagjimit në funksion të korupcionit. Rasti me qartë i koncensioneve korruptive është procedura e inqenatorve, e cila ka rënduar dretë për dretë në bi ekonomin e familjeve shqiptare shëmbulli më tipik, është inqenëratori i tiranës, edhe nën sekuestro nga spak, vion të vjellë, parat e qëdetarve të tiranës me firmen e dret për dret të Erion Veliajt. Erion Veliajt, ja heq 4.3 milion euro fondit dedikuar arsimit të tiranës dhe ja transferon procedurave të inqenëratorit të tiranës i cili nuk eksiston. Një tjetër institucion i korruptuar që del në raportin është dhe detoria e usjeles kanalizime të tiran që dretojt nga erion veliaj, e cila është këthyre një grob të erët korupcionit, të emrimeve fiktive, të tenderave korruptiv, ku vetë dretorët e bashkisët tiranës përfitojnë nga këto procedura. Usjeles kanalizimi tiranës, edhe me rritjen e qmimit të ujt nga ana erion veliajt, nuk ka arritur të jetë një ndërmarrje rentabël dhe të përmisoj shërbimin. Nuk kryen funksionin e saj primar, funizimin dhe rritjen e cilësisë e ujit, por merret me tendera korruptiv që shkojnë në funksion personal të rion veliajt. I bëjmë thirrje spak që të veproj mbi këto institucione që drejtohen nga rion veliajt, të ndal korrupsionin në bashkinë e tiranës, e cila është këthyre në iskenë krimi që përëndonë gjdo ditë në bitë gjepat e qytetarëve të sajë.